Ministria e Bujqësis ka hapur thirrje publike për subvencionimin e fermerve me pagesa direkte për 28 nën sektor e kultura të ndryshme bujqësore ku përfshihet grurje e misre. Edhe fermerët Friza Jallës që nga dje ka nisur aplikimin online brenda drejtorisë së bujqësisë në komunën e Ferizajt. Drejtori i bujqësisë Burim Bajrami ka treguar se rreth 9 persona nga drejtoria janë të angazhuar për ta kryer aplikimin së bashku me fermerët. Bëhet fjalë për thirrjen e Ministrisë së Bujqësisë, Kulturisë dhe Zhvillimit Rural për gjithë fermerët e Republikës Kosovës për aplikim për subvencione. Normalisht që njoftimi ka qenë shumë i vonë, shumë i ministrisë dhe na i kemi marrë paraprakisht mosa dhe kemi prit një informacion tillë dhe jemi në vlugun e pranimit kërkesave të fermerëve. Si shpeshish, ne jemi në momentin e punës me njërin prej fermerëve të komunës së Ferizajt, jemi duke digitalizu parcelat e fermerëve në fjalë dhe në këtë proces ne si drejtori jemi të bëjmë maksimumin. Jemi 7 zyrtarë që po e krym aplikimin për subvencione, ndërsa në përgjithësi jemi 9 zyrtarë që po mirem me këtë proces. E kem një numër kontakti, kem një renditje në bazë të numrave që vini marrin fermert dhe normalisht na kontaktojnë neve përmes telefonit. Procesi për momentin po ecë mirë, normalisht dhe edhe fermert nuk kanë në vretje kështu në lidhje me pritjet e gjata si që kanë ndodhur në të kaluar. Të gjithë fermerët që kanë kultura të ndryshme të mbjellura kanë të drejtë aplikime. Nuk ka ndonjë dallim prej viteve të kaluara, domethënë të gjithë fermerët që kanë të mbjellura kultura të ndryshme bujqësore kanë drejtë të aplikojnë dhe kriteret janë të përcaktuara nga ana e ministrisë përmes udhëzimit administrativ që ata kanë nxjerr. Dhe gjitha informacionet i kanë në fermerët tashmë sepse nuk ka ndonjë ndryshim substancial në lidhje me mënyrën e aplikimit apo mënyrën e subvencionimit. I vetmi dallim që ne vrejmë është që si vjet subvencionuam edhe mëshirat me nga 50 euro dhe e vetmi arrisi në këtë drejtim është që subvencionuam edhe mëshirat që përdoren për rritje dhe për zhvillim të tufës apo shtim të tufës kremët luvët të fermerët e komunës e Ferizajt. Mentor Ameti, fermeri Ferizaj, tregon se këto subvencione u alecojnë shumë obligimet financiare që kanë si fermer. Neve në animon këgjë shumë me këto farë mjetë që përna i qesin, na si fermer i krymë të obligime këgjë shumë, jem të knasht edhe me drejtërinë e komunës të Ferizajt, bujqësisë, unë tash zakonisht jam të obliku të drejtori dhe mirë gjithë shkanë regull për nashkanë. Kjo thirje publike u hapë më 13 mars dhe do tjetë hapur deri më 12 muaj të ardhshëm.